Po ka shumë rrezik për asociacionit domo bashkis komunave shumic me shumic serbe edhe demarkacioni, demarkacioni po unë di që të në të, gjitha situatat do ndiqet një parim për demarkacionin po them po e di parimisht nuk e di kush merr pjesa është ai meha është meha, meha nuk e, nuk merr më punë nuk është puna ime ajo jo janë janë institucionet për dikujt duhet duhet t'ia besojmë këtë punë e para ne duhet të krijojmë institucione të besueshme dhe duhet t'ia besojmë atë. Opozita nuk është e kënaqur, edhe uh, edhe barinte rrugoves nuk janë të kënaqur. Dakor, nuk janë të kënaqur, opozita s'është e kënaqur, ai on tash ne kam shumë të vështirë të di. Nuk është e kënaqur sepse realisht ka ndodhur një incident atje? Apo po përdor. Apo po sepse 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 ka rregull mos më qenë i kënaqur, mos më qenë të kënaqur. Unë e di që sa përket demarkacionit, që i më shtetet në bi do parime, mi do regula, jo më shtetet në bi, nuk janë këta i budalajnë të njerës tonë, nuk besoj që janë aqë budalajnë, sa mësë i zbatojnë do regula, jo, mi kataster, mi këte, mi prona, mi gjana tila më shtetet, nuk mundet me që në hava, mi harta, mi gjana tila. A, kjo sa i përket demarkacionit, sa i përket bashkësis komunave, a jam i shqetsu jo. Unë e thëmë jo, për derisa, për derisa uh, organet ose uh, institucionet tona përfaqësuse, që në kohën kur kanë shku, në kohën kur kanë shku të gjithë në vjenë të atisari, kanë thënë që jeshtë okej. Okay.